Deri vetëm 8 muaj më parë, kjo ferme madhe e derave në fshatin Andon Poçi që numëron të 750 krer funksionon të normalisht, ndërkohë që ditën e sotme në të ndodhen vetëm 20 krer dera. E gjitha kjo ka ardhur si pasojë e mungesës së linjës së therjeve në të vetmen thertore që ka në Gjirokastër, çka ka sjellë dhe falimentimin e kësaj ferme, e cila është e vetmja në rajonin jugor. Apostol Hanxhara, pronari kësaj ferme e vetmja në jug të vendit, tregon se prej 17 vitesh kishte ngritur këtë biznes familjar, që kishte rezultuar i suksesshëm, deri në momentin kur ligji përcaktonte se therja e kafshëve duhet të kryej pranë thertoreve të licencuara. Këtu kam hedhur unë 160 milion lekë që kam ndërtuar këto objekte. Edhe këto vendëm fare, plus edhe shitën që bëra të gjalla që i hoqa këto i kam dhënë pa para fare sa për të hequr qafë. Nuk pat asnjë gjë nga shteti, asnjë ndihmë më të vogël nga shteti. Taksat, gjërat gjitha i paguaja, erdhi puna që më falementoi, më mbyllën. Problemet për fermën nisin pasi në rajonin jugor nuk ka një thertore për derrat, ndërsa pika më e afërt e therjes për këto kafsh te i kalonte çdo lloj kostoje. Në këto kushte familja Hanxhara u detyrua të mbyllë aktivitetin disa vjeçar, ndërsa fëmijët e tij u rikthyen në emigrim. Fëmijët e mi ikën, kisha djalin nusen, isha këtu ikën, se e panë që u mbyll kopjun. Në Greqi, në Kurbet. Mungesa e politikave mbështetëse për fermerët duket se po sjell falimentimin e tyre. Aktualisht në qarkun e Gjirokastrës ka vetëm një thertore të licencuar. Kjo ka shtuar kostot e fermerëve të rrethëve të tjera të qarkut, ndërsa vetë thertoria nuk disponon linja therjeje për të gjitha llojet e kafshëve të destinuar për konsumishi. Unë therr nga 2 gica në ditë. Tani të qojë unë 2 gica në fjera, po në korqa, po në lush, ku është, nuk ja vlen as për gica që të qojë, jo më diskutohet më fitimi tim. Ferma e derave në fshatin Andon Poçi e vetëmja ferme mbarështimit të kësaj kafshe në jug të vendit. Prej fjerit në Sarand furnizonte me mish të gjithë rajonin jugor. Sot ajo ka falimentuar, ndërsa mishi i derit që konsumohet në këto qytete është kryesisht mish importi. Këtu nga fjeri poshtë nuk ka mish vendi, ka vetëm mish të jashtëm që vjen nga jashtë. AKU në Gjirokastër ka ngritur shqetësimin mbi mungesën e një linje të plot therjeje, si faktorin kryesor që çoi në mbylljen e këtij aktiviteti në fshatin Andon Poçi.